Protesta e organizuar nga Vëmëroja ka blokuar për disa ur disa prej rrugave dhe utkryqeve më të rëndësishme në shkup. Opozitarët kanë vendosur këtë lojtë të protestës për të kundërshtuar atë që e quajnë dështim dhe trafti të gjeverisë drejtuar nga Zoran Zaevi në qështit që kanë të bëjnë me të ardhme në vendit. Protesta e sotme në të cilën kanë marë pjesë vjetra qytetarë dhe vetura ka kaluar pando një incident serios, ndërko që paralajmrohen edhe dytit tjera protestash në një qytetet e vendit. Në protestën e mbajtur sot në Shkup ka marrë pjesë dhe lideri i partijës Hristian Mitzkoski, i cili është shfaqur si shpëtimtar në një moment kur ka intervenuar tek pjestarët e policisë për të liruar një protestu e si cili ishte ndaluar për shkak se nuk pranon të që të fshinte një video të bërë me telefon. Gjatë një deklaratet e deklaratet të shkurëtër, Mitzkoski ka komentuar edhe pretendimet e kryetari të bëdëis Ali Ahmeti, i cili deklaroj se Mitzkoski duhet të jetë ma aktiv në zdivjën e qështjes me Bulgarin është situatë interesante kërë dhjonë Ahmedin, i si në këtë mosh dhe më ato flok të thinjura, qiret publikisht në televizion dhe flet pa vërteta. Si mund të përfshihem unë në diqka ku nuk kam mundësi. Andaj as nuk më kaftuar dikush, as nuk më ka njoftuar e as nuk di nga ministri të i Bujërësmani ose nga partneri të i ti, koalisioni Zoran Zaev se për shfarë bisedohet dhe shfarë ka në tryezë. Mitskoski ka deklaruar se gjithë qka që ka thënë dheri tash e ka thënë publikisht dhe se këto informacioni i ka marrë nga burime ndërkomptare. Për këto qështje më herë gjatë ditës ka reaguar lësë të mëja e cila vlerëson se partia e udhequr nga humpsi Kristian Mitskoski vazhdo në të dëmtoj interesat e qytetarëve dhe minon pozitat e shtetit dhe proceset diplomatike për të arritur përparim në integrimin europian të vendit.